Rudina Hajdari e djeg në dasmën e Arminës dhe Shkëlzeni dalin fotot e deputete së Partisë Demokratike. Personazh të shumë publik, mes të cilve edhe politikan, morën pjesë në dasmën madhështore të Armina Mevlanit dhe Shkëlzen Berishës. Ata kurorëzuan dashurinë 10-vjeçare në një ceremoni të mbajtur në Shijak. E pranishme ishte edhe ish deputeti e Partisë Demokratike Rudina Hajdari. Përmes disa postimeve në rrjetet sociale, ajo ka bërë medije se shoqërohej nga dy vëllezërit e saj, Kiri dhe Azem Hajdari. Në njërën prej tyre shfaqet me vëllezërit e saj, ndërsa në një tjetër duke e kërcyer me një shami në dorë. Çik malësie, ka shkruar ish deputetja demokrate kras fotos.